faci. Tani edhe, tu ju keni mbledhur nga disa janë, kategori të ndryshme, opa, para janë të gjithë. Të shëndetit mendor, invalid dhe punës, dhe këto me intelektual, me i të gjithë përfshin. Ne jemi, sepse hapësirë të përzuar është një termë mbrojtur që përfshin 5 kategori. I lutem, kam 52 vjet që kam motrën invalide, e kam në gjendje shumë të keqe, shumë nësore. Ata që i takojnë, ne nuk po i kërkojmë shteti që të na japë një gjonë, vetëm ajtë sa i takojnë. Me qënë se ligje ka marrë gjithë Republika Shqipërisë, dhe ne nuk i kemi marrë, se vetëm dursi jo. Mu me ka falë zotja shumë të smurë. Unë nuk mund të heqi tani nga vetja, sepse shumë dha. Pa dhurata jo. Unë të mbaje, kam 53 vjetë, dhe nuk kam kushte për të mbajtur, por, se kam dhe 6.000. Por, unë është bakqish i zotit, të pak të më dhe që më takojnë të na japin. Sa ko keni nuk... drejtuar bashkis për këtë program? Disa herë jemi drejtuar, dhe asë në mëndime nuk kemi patur. Asë në mëjë përkraje, e jemi mërë 113.000 lekë, mëre. Invalide e grupit pare. Cila është përgjigja që japim në bashkia Durrësit? Po, bashkia Durrësit sot të rregullohet, do bëhet dhe asgjë është bërë dhe më sot, ka 2 vjetë që merrem me këtë punë që të marrem këto. Dhe asgjë nuk punë. 2 vite që ju nuk paguemi? Jo, ne paguemi, paguemi që marrem 115-13.000 lekë. Pa, jo që në takon që ka fituar në gjyqë, edhe avokation dhe kanë esur gjithë, që të posta japim e, gjithë rrëzët e kanë marrë, Tirana po, Tibra po, Elbasani po, Korqa po, ne Durrësit jo, po jemi zemra Shqipërisë, ne të parë duhet ta merrim ne të paktën. Ne jo. Faleminderit. Nisni. Po, po. Kjo është një gjendje më problematike, ja? Është vetëm e bashkisë nuk pranon kërkesat e personave me autizëm. Cipi është shqetësimi që ju kanë tjerë? Është shqetësimi që nga kanë tjerë është kërkojmë të drejtën e paraplegjikëve, tetraplegjikëve që kemi në shtëpi. U po vite, kërkojmë të drejta tona, kash. Ri dhe një sekonda që dura. Cipi, pra çfarë kërkon konkretisht? Sepse konkretisht, të drejtat është konkretisht kërkoj të na hapin dyert bashkiat, na jap një përgjigje për atë që kërkojmë. Sa ko ke që i e drejtuar bashkisë dhe cila ka qenë përgjigje? Ka plot 2 vite, s'ka asë një përgjigje, nga im pëllur 2 erë. Unë e pilë së përri. Cili është shqetësimi? Shqetësimi është që ne i kam 2 fëmijë të invalidë dhe kërkoj nga ana bashkisë që nuk jap një të drejtë të fëmijëve, të gjithë invalidëve që t'jepë një vërtetim e të kaloj në gjukat që të mirët edhe lekët e fëmive që janë të prapambeti që kemi ko, që i presim t'i morin, kur i kanë morë gjithë rrethët, du t'i morim edhe ne. Kur mu më nevojitën se i kam të dy fëmit invalid, i kam njënëm në hidrocefalit, jetën e kam autizëm. Kur du t'i marim të lekë, për qërë syje që fandët kanë ardhë edhe lekët e fëmive nuk i pën, ka i... Për isa ko që kërkoni nga bashkë? Kemi ko edhe akoma ajo nuk je pasi rrugë zjedhja. Për naj ne sot kemi dalë këtu, kërkojmë drejtë. Jo, kemi prapambetjet që kemi për para, lekët e fëmive, që i kemi prapambetjet, kurse tani është pun tjetër që mund kanë majtë lekët e fëmive. Ne kërkojmë direkte nga kryetarja bashkisë të japi atë vërtetim, mos e zgjasi para zgjedhjeve, se di drejtohemi direkt te kryeministrit, edhe Ogerta Manastraliut, kur unë i kam të dy fëmijë, si unë, që e kam gjendje tërkeqe, jam edhe divorcuar, dhe gjithë të tjerë, si puna ime, a mo kërkojmë të drejta tona, nuk i kërkojmë ma shumë shtetit. Asë gjë, ka që isha. Alban, a të përshmi në shakon? Një gjë, a të përshmi në lajtë. Dhe për të sarë për protestom? Pra, ne sot jemi mbledur këtu për të kërkuar të drejta tona, të dy pagesave, të aftësisë së kufizuar dhe kujdesaris, që për fatë keq, nga vitit 2005-2010, nuk u indeksuar. Dhe për këtë shkak, shteti ngeli borxh një shumë parash që në drejtën administrative kur janë më nuk janë më shumë se 20 paga, shteti ka drejt të kthejë. Pra, mos indeksimi këtyre pagesave
akumuloj këtë borxh që qeveria na ka sot. Por, sa është borxhi konkretisht por, që qeveria ose ministri e detyrohet këtyre kategorive? Shiko, borxhi është më jo më shumë se 20 pagesa. Sa me një fjalë, paga shumë, një tërë prapër. Për të gjithë apo shiko. Tani me që jemi sot këtu në bashkinë e Durrësit, këtu janë 1000 persona që kanë bërë kërkesë bashkisë për të tërhequr listë pagesat ose vërtetimin që kanë marrë këto pagesa për këto vite në bashkinë e Durrësit. Bashkia nuk i pranon këto protokolle dhe këta njerëz nuk persona me aftësi të vizuara nuk bëjnë dot gjyqje që të marrin paratë e tyre. Gjykata kërkon vërtetime. Në datën 5 është gjyqi. Prandaj i bëj thirrje kryetares bashkisë të lëshojë listë pagesat për këtë kategori njerëzish. Ose një vërtetim që kanë marrë pagesat në këtë bashki. Sa kërkuar një pagesat dhe nuk i po bën 3 vjet. 3 vjet që nuk i jep. Ti keni bërë përpjesë bashkisë dhe s'keni marrë. Nuk i pranon kërkesat. Se? Nuk i pranon kërkesat. Me argumentin se nuk i pranojmë, gjejnë arsye të ndryshme. Keni një përgjigje zyrtare nga institucioni? Që çaj periudhë që nuk kemi asnjë përgjigje zyrtare. Është vetëm drejtuar gojarisht. Është vetëm një bashki që nuk pranon dialog. Thot, jo, po këtej nxjerrin justifikime. Njerëzit kërkojnë listë pagesat, që të vërtetojnë që pagat i kanë marrë në këtë bashki. Që gjykata pastaj të nxjerrin me ekspertët të nxjerrin. Sa ato ju nuk merrni listë pagesat, as procesin gjyqësor nuk mund ta ndjekim. Nuk mund ta ndjekim. Nuk mund ta ndjekim. Ata nuk e kuptojnë. Unë i bëj një thirrje kryetares bashkisë të lëshojë listë pagesa për këtë kategori njerëzish. Emri juaj, ju lutem? Sokol Murataj, kryetari invalidë për paraplegjike të traplegjit të Shqipërisë. Faleminderit. Atë po shoh, po më duket në një hotel tjetër se ekskluzivisht për motorin. Thank you.